Përshëndetje të dashur nxënës, mirë se po takohemi. Sot në lëndën e matematikës do të zhvillojmë një njësi mësimore të titulluar Kthimi i thyesave në thyesa me emrues të njëjtë. Këtë njësi mësimore gjeni në fletore pune faqe 96. Në drejtkëndëshat e zbrazët shkruani numra ashtu që barazit e fituara të jenë të sakta. 3 të katërtat është barabart. Numrusi nuk po e dim, me vlerën 8 tek emruese. Qëfar po kuptojmë këto përsa her është rritur numri 4, është rritur për 2 her dhe është bërë 8. Me të njëti numër duhet të rritet edhe numruesi. Në këtë rast, do të rritet për numrin 2. 6 shumëzim 2 bëjnë 8. Pra, 3 të 4-tat është e barabart me 6 të 8-tat. Gjajshëm do veprojmë edhe tek detyra e dytë. 25-a për sa herë është rritur dhe është bërë 100? Është rritur për 4 herë, sepse 25 herë 4 bëjnë 100. Me të njëti numër do të rritet edhe 7-ta, pra do të zgjërojmë me numrin 4. 7 shumëzim 4, 28. Këtu pra kishim zgjërimin e thyesave. Vazhdojmë. Thyesat e dhëna shndërroni në thyesa me emërues të njëjtë. 1/4, 1/3, qëfar do bëjmë? Edhe këtu do t'a gjejmë shumë fishën më të vogël të përbashkët të numrit 4 dhe 3, të cilin besoj tani më veç e keni mësuar se si bëhet, por unë e kam praktikuar edhe në anën e djathtë. 4/3, fillojmë t'i gjejmë numrat cilët përmbahen këta. Është numri 2 që përmbahet në numrin 4 2 herë, 3-shin e përshkruajmë. Prap 2-shi në 2 përmbahet 1 herë, 3-shin e përshkruajmë. 3-shi përmbahet në 3 1 herë. Bëjmë shumëzimin e tyre, 2 herë 2 herë 3 baraz me 12. Pra, shumë fishën më i vogël i përbashkët i numrit 4 dhe 3 qenë ka 12. Tani si emrues do të vendosim këtë. Pra 12-ën. 4-shin e 12 përmbahet 3 herë. 1 herë 3, 3. Prap, edhe të thyesa e dytë, prap merë shumë fishën më të vogël të përbashkët që është 12-a. 3-shin e 12 përmbahet 4 herë. 1 herë 4, 4. Shumë mirë, vazhdojmë të detyra 3. Thyesa të dhëna shëndëroni në thyesa, prap i kemi me emrues të njëjtë. Por tani kemi marrë 3 thyesa, pra do të shofim kemi emruesin 6, 8 dhe 3, edhe këtu do të gjejmë shumë fishën më të vogël të përbashkët, të cilin do ta bëjmë në shtyll. Numri 2 në 6 përmbahet 3 herë, në 8 përmbahet 4 herë, 3-shin e përshkruajmë. Numri 2 në 3 nuk përmbahet, në 4 përmbahet 2 herë, në 3 nuk përmbahet. Numri 2 prap, në 3 nuk përmbahet, në 2 përmbahet 1 herë, 3-shin e përshkruajmë. Vazhdojmë punojmë me numrin 3. 3-shin e 3 përmbahet 1 herë, 1-shin e përshkruajmë, 3-shin e 3 përmbahet 1 herë. Shumëzojmë numrat nga ana e djathtë. 2 herë 2, herë 2 dhe herë 3 barazim me 24. Pra, shumë fishi më i vogël i përbashkët të numrit 6, 8 dhe 3 që nga numri 24. Tani 24-ën do ta vendosim tek venti i emruesit 24. 6-ta në 24 përmbahet 4 herë, 3 herë 4, 12. Vazhdojmë të thyesa e dytë, prapë e vendosim 24-ën si emrues. 8-ta në 24 përmbahet 3 herë, 1 herë 3, 3. Prapë 24-a, 3-shin e 24 shkon 8 herë, 2 herë 8, 16. Shumë mirë. Tani kemi një detyr pak më të gjatë, ku thot thyesat 2 të 4-tat, 4 të 6-tat, 3 të 2-tat, 1 të 6-tën, 2 të 3-tat dhe 4 të 5-tat, shëndëroni në thyesa me numërues, jo emrues, por me numërues, pra do veprojmë me numrat lartë. Të njëjtë, pra do t'i kthejmë në thyesa me numërues të njëjtë. Të njëjtat thyesa do t'i shkruajmë poshtë. 2 e 4-a, 4 të 6-tat, 3 të 2-tat, 1 të 6-tën, 2 të 3-tat dhe 4 të 5-tat. Edhe këto do të gjejmë shumë fishën më të vogël të përbashkët.
të numruzve në këtë ras, sepse kërkesa ishte të numruzve. Ashtë do veprojmë edhe ne, ja, shëmë vëpëja i numri 2, 4, 3, 1, 2 dhe 4. Do punojmë këto në shtyllë. Të shofim, së pari do punojmë e 2. 2-shin e 2 përmbat një herë, në 4 2 herë, në 3 nuk përmbat e përshkruajmë, 1-shin e përshkruajmë, në 2 përmbat një herë, në 4 përmbat 2 herë. Tani shofim, punojmë prap me 2-shin. 2-shin, tek 2-shin përmbahet një herë, tek 3-shin nuk përmbahet, 1-shin e përshkruajmë, edhe 1-shin e përshkruajmë, te 2-shin përmbahet një herë. Tani po shofim se na ka mbetur vetëm numri 3, që nën kupton do pjesojmë me 3, 3-shin e 3 përmbahet një herë. Pra, në fund na dalën të gjitha 1-sha. Kurse anën e djathtë do t'i shumëzojmë këta numra, 2 herë 2 herë 3 baraz me 12. Pra, shumëfishi më i vogël i përbashkët i numrave të dhënë që nga i barabart me 12. Tani, ku kemi numruës, e zëvënsoj me 12. Ja, 12 pjestim 2 është 6. Pra, 4 herë 6, 24. 12 pjestim 4, ose mund të themi 4-shin në 12 përmbahet 3 herë. 6 herë 3, 18. Vazhdojmë. 3-shin në 12 përmbahet 4 herë. 2 herë 8, më fal, 2 herë 4, 8. Vazhdojmë. Prap emruesin e kemi, në fakt numruesin e kemi 12, që tek 1-shin përmbahet 12 herë, 6 herë 12, 72. Vazhdojmë. Prap e kemi numruesin 12, ku 2-shin e 12 përmbahet 6 herë, 3 herë 6, 18. 4-shin e 12 përmbahet 3 herë, 5 herë 3, 15. Nxënës të dashur, besoj se tani jeni në gjendje të punoni, të pavarur në fletore pune, konkretisht në faqe 96. Detyrat e punuara i dorëzoni tek mësuesi ose mësuesja klasës në mënyrë elektronike. Faleminderit për vëmendje dhe bashkëmiru pofshim.